Një prej autorëve të grabitjes së banesës së futbollistit anglez Raheem Sterling dyshohet se fshihet në Shqipëri. Autoritetet policore kanë vijuar hetimet ndërsa zbuluan se bëhet fjalë për tre persona të cilët hyrën në shtëpinë e sulmuesit të Chelsea-t, ku morën plot 300 mijë pound ndërsa mundën të largohen menjëherë pavarësisht kontrolleve në vend. The Sun ka publikuar lajmin se Henry Osmani, njëri prej grabitësve, i moshës 44 vjeç po fshihet në Shqipëri, madje duke shtuar më tej se më 18 korrika i ka hyrë në vendin e lindjes. Në lidhje me këtë lajm, prestigjozia britanike ka bërë një kërkesë drejt Ministrisë së Brendshme, ku ka reaguar ministri Tauland Balla. Përgjigjja e këtij të fundit ishte se asnjë shqiptar që ka kryer krime në Mbretërinë e Bashkuar nuk duhet të mendojë se mund të fshihet në vendin tonë. Autoritetet angleze u kanë kërkuar homologëve shqiptar të vijojnë bashkëpunimin me qëllim kapjen e Osmanit, por edhe dy grabitësve të tjerë, konkretisht Alfredi Sofi dhe Gerard Kalaja. Edhe dyshja në fjalë janë larguar nga Britania e Madhe, ndërsa ende nuk dihet vendodhja e tyre, por policia pohon se ata do të pyeten për 33 vjedhje të regjistruara në vend. Kujtojmë se banesa Sterling raprej grabitësve dhjetorin e shkuar kur futbollisti ishte në Katar, në Kupën e Botës me kombëtaren, duke detyruar këtë të fundit të largohet drejt familjes së tij.